Shqipëria nis me humbje 2-0 në Wembley, fushatën kualifikuese për Kupën e Botës 2026, ku që zintën poshtë nga ekipi Tuchel, i cili debutoi me fitore tek 3 luanët. Vendasi dominuan tërësisht në 45 minutat e para, ndërkohë që gjetën vetëm një herë golin. Në minutën e 19 Anglia kaloi në avantazh me anë të debutuesit 18 vjeçar Lewis Skelly. Mbrojtësi i Arsenalit shfrytëzoi një asist të Bellingham dhe ndali topin në rrjet. Shqipëria reagoi disi vetëm në pjesën e dytë me aktivizimin Armand të Brojës, i cili u bë iniciator për disa mundësi radhazi të cilat nuk u shfrytzuan. Në momentin ton, me të mirë erdhi dhe ndeshkimi Harry Kane në minutën e 77, shënoi duke e çuar topin në rrjet dhe 2-0. Edhe pse nisëm me humbje, nuk duhet harruar se 4 vite më parë pësuam 5 gola që në pjesën e parë dhe ky duhet marrë si sinjal pozitiv për të ardhmen. Në fakt pritej humbja ndaj Anglisë dhe dieshin qartë diferencat e mëdha mes dy kombëtarëve. They are very, very tough. Anglia është një nga kombëtarët më të forta, kanë dy mbrojtësa qendre shumë të fortë. Kjo ishte vetëm ndeshja e parë. Nuk është shumë e lehtë të vish në Wembley dhe të fitosh. Unë punoj për këtë gjë. Këtu luajnë lojtarët më të mirë të botës dhe mbetet e vështirë. Jam shumë i lumtur dhe krenar për të gjithë lojtarët që futëm në fushë. Nëse nuk shkon në fushë e organizuar, mund të pësosh edhe 5 gola. Në pjesën e dytë ne luajtëm më mirë. Në momentin që u fut Broja, bëri një punë të mirë. Aty mund të ishim afruar me barazimin, por shënuan golin e dytë dhe ne humbëm. Nëse nuk përgatit mirë ndeshjen në 45 minutat e para, përfundon keq. Kemi vështirësi për t'i bërë presin kundërshtarit, vetëm Ozuni mund të sulmoj hapësirat. Kemi gabuar në pasimin e parë për të dalë nga zona. Në momentin që del nga ky pressing që bëjnë anglezët, mund të rrezikosh. Në krahun tjetër është kundërshtar një skuadër teknikisht fantastike, shumë e fortë. Ishte e vështirë për mbrojtësit e krahut. Ali po luan si qendër, jo krahut e Dinamo, por tek ne ka bërë shpesh krahun. Dua t'i bëj komplimente sepse ka bërë një ndeshje shumë të mirë. Edhe Balliu, i cili ka ardhur pa luajtur shumë minuta, i duhet përballonte Rashford.